Presidenti i gatshëm të shtyjë datën e zgjedhjeve, kërcënon Meta gati të japë dorëheqje nëse i shërben zgjidhje, su kërkon Ramës e Bashës të lënë mënjan hartimet. Kryetarët ende shumë larg kompromisit, Rama i dërgon një letër të tretë kreut të opozitës, ulemi pa kushte, Basha thirrje për protestë, Rama të ikë si Mej dhe Kurz. Reforma në drejtësi paralajmëron shefja e misionit ndërkombëtar të monitorimit, nuk do të lejojnë të pengohet nga disa njerëz që kanë frikë nga gjyqëtori i ri. Skënder Gjinushi zgjidhet kryetari i Akademisë së Shkencave, ish politikani i majt konkuroi pa rival, premton reformim dhe depolitizim. Zgjidhja kundërshtohet nga akademikët Fuga dhe Partia Demokratike. Dorëheqje Theresa May, kryeministra britanike për lotet para largimit, bëra më të mirën për vendin që dua, por nuk e realizova Brexit. Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma, ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në Radio Televizionin Ora. Presidenti Ilir Meta është shprehur i gatshëm për të rishikuar dekretin për datën e zgjedhjeve lokale në interes të zgjidhjes së krizës politike në vend. Kreu i shtetit u ka bërë thirrje kryeministrit Rama dhe kreut të opozitës Basha të marrin përgjegjësi dhe të lënë mënjan hartimet publike justifikuese. Meta shpreh se është i gatshëm të heqë dorë edhe nga funksioni i kreut të shtetit, nëse kjo i shërben zgjidhjes së krizës në të mirë të vendit dhe të qytetarëve. Presidenti i Republikës është shprehur i gatshëm për të ndryshuar datën e zgjedhjeve lokale me qëllim zgjidhjen e krizës kushtetuese, institucionale dhe politike, në të cilën është përfshirë vendi. Kreu i shtetit thekson se bashkëtesa demokratike dhe uniteti i popullit janë parime kushtetuese që duhen mbrojtur përpara çdo rregulli tjetër dytësor apo formal. Shpreh gatishmërinë time institucionale që në përputhje me kompetencën që më jep shkronja G e nenit 92 kushtetutës të rishikojë dekretin për caktimin e datës së zgjedhjeve vendore dhe të dekretojë një datë tjetër për zhvillimin e tyre në përputhje me vullnetin e shprehur të palëve politike. Presidenti u bën thirrje Ramës dhe Bashës që të japin fund komunikimit me hartime publike justifikuese dhe të angazhohen me sinqeritet dhe përgjegjësi për gjetjen e një zgjidhje sa më të shpejtë të qëndrueshme. Krerëve të dy kampeve politike, Meta kërkon të jap shembullin e tij, që për interes të vendit është i gatshëm të jap dorëheqje nga posti i presidentit. Ashtu siç deklarova me përgjegjësim në 20 mars nga Pogradeci, mbetem i gatshëm që për një zgjidhje që i shërben interesit më të mirë, stabilitetit dhe demokracisë së vendit, të vendos në dispozicion edhe mandatin tim si presidenti i Republikës, nëse palët e gjykojnë edhe këtë element si të rëndësishëm për një zgjidhje gjithëpërfshirëse. Duke u përgjigjur thirrjes së Parlamentit Gjerman që në zgjedhjet qytetare duhet të kenë alternativë për të zgjedhur, presidenti e bën të qartë se pluralizmi politik mbrohet me kushtetutë. Neni 3 i Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, ndër të tjera, përcaktojnë qartë detyrimi kushtetues për mbrojtjen e pluralizmit politik nga të gjithë. Bashkohem me thirrjen e Parlamentit të Gjermanisë është përgjegjësia e vendimarrësve politik që të sillen të arsyeshëm në këtë situatë dhe që me të gjitha forcat të përpiqen për ta qetësuar gjendjen, sepse nëse kjo nuk ndodh, ekziston rreziku që vendit të mbyllet rruga drejt Europës. Mandati i kryebashkiakëve të zgjedhur në 2015 përfundon në korrik të këtij viti. Ende nuk është e qartë se deri kur presidenti do të kërkojë shtyrjen e zgjedhjeve, në vjesht apo do të kërkojë ndryshim tranzitor në kushtetutë. Alternativa e dytë duhet të ketë konsensun e mazhorancës, pasi ndryshimet tranzitore mund të bëhen në Këshillin e Mandateve. Në orët e para të ditës së sotme, kryeministri Rama i ka shkruar një letër të tretë kryeopozitarit Lulzim Basha. Ai fton sërish kundërshtarin politik për të ulur në dialog, ndërsa ja bën të qartë se nuk do të mundet të ndryshojë qeverinë pas zgjedhje. Ndërsa në lidhje me akuzat e bëra në letrën e kreut të Partisë Demokratike për vjedhjen e votave dhe lidhjet me krimin, Rama i cilëson gjysmë të vërteta dhe adreson kreun e opozitës të shkojë në gjykatë. Kryeministri Edi Rama shikon përgjigjen e Lulzim Bashës ndaj letrave publike të ditëve të fundit si një mundësi të mirë komunikimi për dialog. Në letrën e tretë të shkruar, kryeministri i cilëson akuzat e kryeopozitarit si gjysmë të vërteta, por nuk kresh së ftuari sërish për dialog pa kushte. Gjithashtu Rama ja bën të qartë Bashës se nuk mund të vinë në pushtet pas zgjedhje. Sidoqoftë për hir të njerëzve që me plot të drejtë presin nga udhëheqësit e çdo palë dialog politik, unë po e konsideroj mesazhin tuaj një mundësi për të nxitur dialogun. Ju s'keni asnjë shans të pengoni 30 qershorin të vi për ata që duan të votojnë. Asnjë shans të ndryshoni qeverinë pas zgjedhje. Asnjë shans të më ndaloni mua dhe Partinë Socialiste të Shqipërisë të kryej misionin historik të transformimit evropian të Shqipërisë. Ju vazhdoni i bini fyellit, po njësoj. Madje jo, i bini fort e më fort. Në lidhje me akuzat në letrën e kreut të PD-s drejtuar qytetarëve, kryesocialisti e njofton Bashën që sërish do të takohen në gjykatë për shpifje. Për hir të këtij komunikimi të hapur mes nesh, po ju bëj me dije se do t'ju ftoj në gjykatë për të sjellë qoftë edhe një provë të vetme për maskarallëqet që keni artikuluar në mesazhin tuaj të dieshëm.
që nga 30 milion eurot që pas kam dashur të vjedh e të pastrojnë në Amerikë me një kompani falso e me radhë të tëra tekim vëllaj që qenë ka zbuluar i lidhur me një grup kriminal trafikantësh droge e deri tek negociatat e mia për kufit e Shqipërisë dhe madje edhe të Kosovës. Gjatë ditës së njëjtë Lulzim Basha kërkoi dorëheqjen e Edi Ramës nga posti i kryeministrit, por Rama në letrën e tij shpjegon se këto kërkesa vetëm e forcojnë më shumë dhe shtyn ato që ta bëjnë më të fortë. Opozita nuk të riqet nga kërkesa për dorëheqjen e kryeministrit Rama edhe pas letrës së tretë që ai ka nisur për dialog. Madje kryetari demokrat Basha shprehet se nëse Rama do të kishte dinjitet dhe nder, duhet të ishte larguar siç kanë vepruar krerët e qeverive në Britani dhe Austri. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka marrë shembujt e dorëheqjeve të kryeministrave në Britani dhe në Austri në kërkesën e bërë për largimin e Edi Ramës. Edi Rama po të kishte pasur një të mitën e nderit dhe dinjitetit të Tereza Mejt apo Sebastian Kurz apo të një kryeministri normal ballkanik do të ishte larguar me 10 herë, është shprehur Basha në takimin e zhvilluar në Mat, duke ftuar mbështetësit në protestën e së shtunës. Po Rama nuk ka asnjë të një mitën e nderit dhe dinjitetit ta si kryeministrin botë. Jo, Edi Rama nuk ka nder, nuk ka dinjitet, ka vetëm kusari. Edi e babësitu për pushtet që e shtyn në paktin e tmerrshëm me krimin, që e ktheu vendin tonë një umner të zezë kriminale. Ftesës së tretë të Ramës, Basha i është përgjigjur sërish me refuzim. Le ta marri përgjigjen edhe sot nga Mati, si do të kumboj nesër në Tiranë. Edi Rama dhe një grusht horrash banin peng një Shqipëri tërë, mori fund. Ndërkaq për protestën e së shtunës mbi 1000 efektiv do të jenë në gatishmëri, ndërsa drejtori i policisë Ardi Veliu ka paralajmëruar kompanitë e sigurisë se do t'u hiqen licencat nëse punojësit e tyre do të dalin në protestë. Opozita pra do të protestojë nesër në orën 19 përpara kryeministrisë për të kërkuar largimin e kryeministrit Edi Rama. Për ta njohur me masat e marra një ditë para protestës, do të kemi tani në një lidhje të drejtë për drejtë nga kryeministria gazetaren ton Keti Banoshi. Keti, përshëndetje. Cili është plani i masave që është parashikuar nga policia për protestën e nesërme, e cila do të jetë protesta e 6 e madhe e opozitës para kryeministrisë? Tashmë policia e ka gati një plan masash për protestat, pasi u bën disa protesta që policia merr masa për mbarvajtjen e tyre. Gjithsesi edhe ditën e nesërme janë parashikuar rreth 1500 efektiv policie të cilët do të jenë në terren, por krahas tyre do të ketë dhe efektiv civil të cilët do të jenë në vëzhgim të elementeve me precedent të rrezikshëm penal. Por masat të shtuara janë dhe në kuadër të kamerave të sigurisë, pasi duhet thënë që nga policia kemi informacion që gjatë protestave të fundit, disa nga kamerat e sigurisë të vendosura në vendet kryesore kanë qenë objekt sulmi, ato janë zvendësuar dhe pra vëmë re që ditën e sotme janë të gjitha të vendosura në pikat kyçe ku do të jenë dhe protestuesit. Po, Keti, për sa orë është kërkuar leja nga ana e opozitës për të protestuar? Atyre ka pasur një komunikim zyrtar me policinë e Tiranës dhe të paktën nga subjektet të cilat politike të cilat do të kryejnë protestën është kërkuar një orar nga ora 19 e mesditës e mbrëmjes së dieshme të nesërme deri në orën 23:59. Pra në mesnatë, rreth mesnatës, është të paktën sipas njoftimit të dhënë në polici, do të jetë një protest marshim, pra në të gjitha rrugët e kryeqytetit, ndërkohë që kemi mësuar që nga policia e Tiranës, subjektit Partisë Demokratike i është kthyer përgjigje që të paktën protestuesit të qëndrojnë në bulevardin kryesor. Gjithsesi, pritet ditën e nesërme se si do të vijojë protesta. Të falenderoj Keti Banoshi për këtë lidhje të drejtë për drejtë, pra një protest pesorshe e opozitës, të cilën edhe nesër Radio Televizioni Ora do ta transmetoj të plot me lidhje të drejtë për drejta pikërisht nga bulevardi Dëshmorët e Kombit. Eci mëtej, disa njerëz mund të kenë frikë nga reforma gjyqësore dhe të jenë të gatshëm ta pengojnë atë, por kjo nuk mund të lejohet. Kjo është edhe përgjigja që kreu JNM-s Genoveva Calavera i ka dhënë kritikëve të reformës në drejtësi, duke u shprehur optimiste për suksesin, ajo nënvizon se Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës do ta mbështesin deri në fund procesin.
2 ditë pas deklaratës së presidentit Ilir Meta, i cili u shpreh se mungesa e gjykatës kushtetuese është treguesi mos suksesit të reformës në drejtësi, faktori ndërkombëtar ka reaguar duke nënvizuar suksesin e arritur. Në një takim për përfshirjen e shoqërisë civile në monitorimin e integritetit të gjyqësorit, kreu i delegacionit të BE-s, Luigi Soreka, tha se vonesat për konstituimin e institucioneve të reja kanë ardhur për shkak të tranzicionit, ndërsa kërkojnë mbështetje nga politikanët. Reforma në drejtësi po zbatohet në përputhje të plot me Kushtetutën e Shqipërisë dhe legjislacionin kombëtar përkatës. Ky është një proces kompleks, por reforma po ecën përpara dhe është e pakkthyeshme dhe është me rëndësi të madhe që të gjitha institucionet shqiptare ta mbështesin atë. Në të njëjtën linjë ka qenë dhe drejtoria për Ballkanin Perëndimor në Komisionin Evropian Genoveva Calavera, e cila përmes një letre zyrtare theksoi se sulmet mund të vinë nga persona që kanë frikë prej reformës. Megjithatë, kjo nuk justifikon sulmin ndaj procesit në kushte të padrejta dhe të papranueshme, duke përfshirë edhe rastet kur i drejtohet personalisht antarëve individual të institucioneve të vettingut. Disa njerëz mund të kenë frikë nga reforma gjyqësore dhe të jenë të gatshëm ta pengojnë atë, por kjo nuk mund të lejohet. Është përgjegjësi e të gjitha institucioneve shqiptare, partive politike si dhe shoqërisë civile që të sigurojnë forcimin e pavarësisë, pa anësisë dhe llogaridhënies së gjyqësorit. Në reagim, Calavera shprehet se pas një viti nga nisja e vettingut janë marrë rreth 140 vendime nga KPK-ja që janë pasuar me rreth 20 vendime të formës së prerë në nivelin e dhomës së apelit, ndërsa në proces do të kalojnë 800 gjyqtar dhe prokuror. Vëzhguesit e Udirit ka nisur punën për monitorimin e votimeve të 30 qershorit, duke theksuar se është hera e parë që votimet realizohen pa opozitën. Drejtuesit e misionit theksojnë se nuk do të ndikojnë në marrëdhëniet mes partive, madje kanë përjashtuar çdo mundësi që të japin sugjerime për shtyrjen ose jo të datës së votimeve. Qëllimi i vëzhguesve do të jetë identifikimi i problemeve apo edhe nëse do të ketë shitblerje të votave. Ambasadorja Audrey Glover, që do të drejtojë misionin e OSB-e Udir për vëzhgimin e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit në Shqipëri, gjatë një paraqitjeje të planit të punës ka refuzuar që të jap një mendim në qoftë se gara e fundqershorit duhet të shtyhet. Sipas saj, misioni që ajo drejton nuk është në Shqipëri për të dhënë sugjerime. Nuk është puna jonë që të ndërhyjmë për sugjerime të tilla. Ne jemi këtu për të vëzhguar zgjedhjet. Nuk na takon të japim sugjerime, pasi do të ishte ndërhyrje. Do të kemi sy të hapur për të parë fenomenet e blerjes së votës apo parregullsi të tjera. Po të kishim më shumë vëzhgues do të ishte më mirë, por në këtë moment zhvillohen zgjedhje edhe në vende të tjera. Glover ka një eksperiencë të gjatë në misionin e OSB-s, por ajo tha se nuk i ka ndodhur që të vëzhgojë zgjedhje në ndonjë vend ku opozita nuk ka marrë pjesë. Në fakt, nuk më ka ndodhur të vëzhgoj zgjedhjet në ndonjë vend ku opozita nuk ka marrë pjesë. Ne do të raportonim ato që do të shihnim, do të kishim një ditë pas zgjedhjeve raportin tonë të parë me konstatimet me ato që do të shihnim. Për Audrey Glover, ky është misioni i dytë në Shqipëri, pasi për herë të parë ajo ka monitoruar zgjedhjet e vitit 1996, kur pyetet në qoftë se problematikat e atyre viteve janë ende prezente në zgjedhjet shqiptare. Ajo dha këtë përgjigje. Nuk mbaj mend zgjedhjet e 1996-s. Përqendrohemi në këtë zgjedhje e të mos shqetësohemi për të shkuaren. Çdo palë zgjedhje është ndryshme. Misioni OSB-e Udir ka angazhuar për zgjedhjet e 30 qershorit 10 vëzhgues bërtham, 18 vëzhgues afatgjatë dhe 250 vëzhgues afatshkurtër. Dhe ndërsa Udiri deklaron se do të mbajë sy të hapur për mundësinë e shitblerjes së votës në 30 qershor, tashmë prokuroria po vijon hetimet për dosjen 339 fraksion 1 për zgjedhjet parlamentare. Pas afro 2 vjet e gjysmë hetimesh, prokuroria e krimeve të rënda i ka mbyllur hetimet për një pjesë të dosjes 339 dhe brenda javës që vjen do të dërgohet në gjykat. Para trupit gjykues pritet të dalin 12 persona, të cilët janë marrë të pandehur me akuzat e trafikut të drogës dhe korrupsionit. Prokuroria e krimeve të rënda ka përfunduar hetimet për dosjen 339 dhe brenda javës që vjen pritet të dërgohet gjykatës, e cila do të vendosë nëse do të pranojë apo jo kërkesën e organit të akuzës. Burimet bëjnë të ditur se në dosjen e prokurorisë janë marrë të pandehur rreth 12 persona ndaj të cilëve janë ngritur akuza nga korrupsioni, shpërdorim i detyrës, trafiku i drogës të kryera në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Ndërkohë vijojnë hetimet për dosjen e veçuar 339 fraksion 1, ku hetohet shitblerja e votave. Për këtë dosje, pak ditë më parë u mor në pyetje kryebashkiaku i Durrësit Vangjush Dako, në cilësinë e personit që ka dieni për ngjarjen dhe jo si person në hetim. Ai ka treguar rrethanat e njohjes me Avë Dylajt dhe persona të tjerë që janë përgjuar nga prokuroria. Vangjush Dako, i cili ka dalë në përgjime teksa flet me Altin Avë Dylajt, përmendet nga persona të tjerë për blerje votash. Nisur nga këto përgjime, por dhe nga të dhënat të tjera,
Prokuroria e Krimeve të Rënda që prej fundit të muajit të maj 2017 ka nisur një hetim për akuzën e shpërdorimit të detyrës, ndërkohë që mësohet se dako po verifikohet edhe për punësime të paligjshme në njësinë administrative që drejton, pasi nga përgjimet janë konstatuar ndërhyrje dhe emërime jashtë kritereve që parashikon ligji. Lidhje me këtë dosje do të marrin në pyetje edhe persona të tjerë të cilët kanë dalë në përgjime. Nisja e operacionit të Frontex rezultoi me 24 klandestin të ndaluar në kufirin Greqi-Shqipëri. Për shkak të fluksit të shtuar të klandestinëve që përdorin teritorin shqiptar për të hyrë në Bashkimin Evropian, 50 forca të Agjencisë Europiane janë vendosur për herë të parë jashtë kufive të Unionit për të frenuar pikërisht këtë fenomen. Misioni Frontex në kufit e Shqipërisë nisi me rezultate. 24 emigrant paligjshëm janë ndaluar në kufirin e gjelbër shqiptaro-grek. Grupi i klandestinëve që u kap të premten ishin nisur nga Siria dhe Irani edhe kishin 3 fëmijë me vete. Ata synonin të kalonin përmes Shqipërisë drejt vendeve të BE-s. Ky është një nga grupet e përbashkëta të patrullimit që është vendosur në kufirin juglindor. Kamera e rëtëvora në Korçë ishte bashkë me ta në fshatin Trestenik. Aty ku janë pozicionuar forcat e Frontex në bashkëpunim me policinë kufitare shqiptare për të vëzhguar dhe për të ndaluar hyrjen e klandestinëve aty ku është shënuar dhe numri më i madh. Në krah kolegëve shqiptar janë 29 oficer të Frontex nga 11 vende të ndryshme të Europës. Zona cilësohet si një prej pikave kryesore të hyrjes së klandestinëve, ndaj kontrollet janë të rrepta. Kanë makina dhe pajisje që i mundsojnë të evidentojnë çdo lëvizje të dyshimt. 50 forcat të Frontex kanë nisur për herë të parë kontrollet jashtë kufive të Bashkimit Evropian, duke u vendosur në kufit shqiptar, në kuadër të misionit për të ndaluar valën e emigracionit dhe veprindarive të tjera të paligjshme që deri më tani nuk janë evidentuar. Akademia e Shkencave në 4 vitet e ardhshme do drejtohet nga Skënder Gjinushi. Kryetari i ri u zgjodh me 35 vota dhe pas një konkurrent përballë. Për mediat ai premtoi se do të ndalojë tendencat e politizimit të akademisë. Edhe në ditën e zgjedhjeve nuk kanë munguar zërat kundër, akademiku Artan Fuga dhe Partia Demokratike i cilësuan zgjedhjet fars. Skënder Gjinushi, 35 vota pro, 6 kundër, nuk ka abstenim, në 41 vota gjithsej, fitues. Zgjedhjet në Akademinë e Shkencave nuk ofruan surpriza. Në një garë ku mungonin rivalët, fitues u shpallën kandidatët e vetëm. Në 4 vitet e ardhshme, ky institucion do të drejtohet nga Skënder Gjinushi. Ai mori besimin e 35 akademikëve nga 43 që votuan. Pas shpalljes së rezultateve, u zotua se do ta mbajë larg politikën nga akademia dhe se do ta reformojë atë. Është një barë shumë e rëndë, të cilën s'do guxonin ta merrnin përsipër, pa ditur kualitetet që ka kjo akademi. Qëllimi nuk është politizimi i akademisë, por është akademizimi i politikës. Zgjedhjet në Akademinë e Shkencave u kundërshtuan nga akademiku Artan Fuga, por gjithashtu edhe Partia Demokratike. Në reagimet përkatëse e votimin, ata e cilësuan fars. Artan Fuga, kritik i projekt ligjit që reformon akademinë, nuk mori pjesë në votim. Përmes rrjeteve sociale, akademiku i kërkoi presidentit Meta të mos i dekretoj zgjedhjet, ndërsa Partia Demokratike kundërshtoi zgjedhjen e Gjinushit përmes nënkryetarit Edmond Spaho. Farsa e zgjedhjeve në Akademinë e Shkencave është paralajmërimi i asaj çka Edi Rama ka planifikuar më 30 qershor. Në Shqipëri nuk ka demokraci. Autoritarizmi është kudo në çdo institucion dhe në çdo nivel. Zërave kundër, Gjinushi ju përgjigj në këtë mënyrë. Nuk më ka bërë politika, as akademik, as ministr. Më ka bërë matematika. Dhe gjatë kohës që kam qenë në politikë, si jam përzirë në punë të akademisë, asnjëherë, në asnjë vend. Juaj për të bërë kryetari i Akademisë Shkencave para reformës apo momenti që po e bënit reformën? Bashkë me lindjen tënde. Ashtu siç pritej edhe pa konkurrent përballë, Vasil Tole u zgjodh nën kryetar. Salvatore Bushati, sekretar shkencor, dhe Nekif Rashri, kryetari i seksionit të shkencave të natyrës. Në zgjedhjet e së premtes votuan 43 akademik. 11 prej tyre shprehen vullnetin përmes postës, mes tyre edhe shkrimtari Ismail Kadare. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka bllokuar për asgjësim 193 kg produkte ushqimore që kishin kaluar afatin e përdorimit që në dhjetor të vitit të kaluar dhe përbonin rrezik për shëndetin e konsumatorëve. AKU njoftoi se ka vendosur 800.000 lekë gjop ndaj një subjekti në Kamës.
Indicjen për kontrollin e biznesit AKU e ndërmori pas një denoncimi në faqen zyrtare të saj në rrjetin social Facebook. Së shpejti me ndryshimin e propozuar në kodin penal, tregtimi i produkteve ushqimore me afat të kaluar përdorimi do të përbëjë vepër penale dhe do të ndëshkohet si e tillë. Kryeministria britanike Theresa May dha dorëheqjen duke deklaruar se do të largohet nga Partia Konservatore dhe qeveria më 7 qershor. Pa mundur t'i mbajë lotët gjatë fjalimit, May deklaroi se pasardhësi i saj në krye të qeverisë duhet të gjejë kompromis për çështjen Brexit. Kryeministria britanike Theresa May ka njoftuar largimin nga